Și la cruzoare mi sunt sincer. Cât și-a doi nătăcesi în mas pare în vete. Ce așa de ferul cât și-a? Cât pe ndryshojnë, kur po jenë në opozitjen tjerë, kur jenë në popon dhe jerë. Gjdo punë si të merë në qitën veti, kur nuk ka bënë. Edhe ata, ne të marë në veti, ne të menojnë për popullin. Po kur po jenë atje, nuk po menojnë për popullin. Jo, nuk bënë nuk po menojnë, atë kuptimi nuk po menojnë. Po nuk po menojnë drejt për popullin. A shfarë kshila di me dhona? Kshilat e jonë, vesh, bono në pak ma mirë për që të rini, qashtë që të masë për... E kshep një politikonit Kosovës, me dole për teren, me koni prek shumë pak, edhe me vjërsu jetë me një pokë mesatare, qysh jetë anaj, qysh kishë mund me jetu. Me shkune për markete, me vizitu marketet, me vizitu shmimet, me këshyr, qysh kishë mund me jetu me një pokë mesatare. Ja. Kërkën e më lodhë me ta e më rëtit me balik. Po, a se? Jo, heq, se të s'ko kur gjo. Si vje, a o sa unë i se e një këtë njëjtë, asë një kur gjo pitë. Tëgu. Më në këshillaj që duhet këta më morë me zboshko me gjithë politikanët e Kosovës më morë me kontrolu zonët malore që me parandalu Serbien që mos me fut qëtë e ilegal që jenë duke i fut nga zonët malore se jenë duke infektu popullin. Kone ta? Po e kësha thonë që me lën korupcionin, me këshyrë ka fukarat. Në këshil, politikatve, me zbatua ligjin, mos më korruptua, mos me hu besimin që ja ka besu popli. Po e fëzi, valoj, fëzi. Këshilën që o kësha dhënë politikajve dhe të ishte formimi intelektual edhe fjallori pasërshë. Po preferej që se se li deputet bile kam thënë edhe një statut, është mirë parë se të marrën edhe dhe me thënë mandatin e deputetet, është mirë ta bëjnë një test të drejtshkrimi gjuhës Shqipe dhe fjallori Shqipe.